Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Zdo i besoni rezultatet, kjo pije magjike me 4 përbërës pastron më shkritë të rësisht. Të gjithë janë të njohur me rreziqet që vinë nga pirja e duhanit dhe sërish vazhdojnë të tymosin duke pretenduar se ajo cigare i që të sonë. Nëse prej vitesh, me radhë jeni duhan pirës, dëmi që i keni bërë rrugëve respiratore është shumë i madhë, por jo i pakthyeshëm. Katrani që ka mbuluar cipën e mushkrive munde që të shkaktoj dhimbje gjoksi, koll, bronkit dhe deri tek qelizat e këqija. Pasi ju të keni hequr dorë nga cigarja apo të keni rralluar, këtë të fundit ju duhet që të përjetoni procesin e pastrimit të mushkrive duke pirë pijen magjike. Ginger, kjo rrënj ka aftësinë për të eliminuar mukozën shtesë në mushkri. Gingeri ka qenë i njohur për fuqitë e tij të veçanta shëruese dhe mundet të eliminoj toksinat të cila gjenden në traktin tuaj të frymëmarjes. Qepa, mundet të lehtësoj simptomat e problemeve të ndryshme të frymëmarjes dhe madje, mundet të ndihmoj në luftimin e sëmundjeve të këqija. Shafrani indis konsiderohet si një nga erëzat më të fuqishme. Shafrani indis gjithashtu përmban acide yndyrore omega 3, vitamina dhe minerale. Mundet që të luftoj gjithashtu bakteret, viruset dhe qelizat e këqija. Për këtë recet juve do t'ju duhen 1 kg qep, një rënjë vogël gingeri, 1 litër ujë, 400 g mjalt. Në 1 litër ujë shtoni mjaltin dhe vendoseni në zjarr. Kur uji të filloj dhe të valoj, shtoni qepën dhe rënjën e gingerit. Qepa dhe gingeri duhet të jenë të prerë. Shtoni shafranin e indis kur përzierja të vlojë sërish, uleni zjarrin dhe lëreni përzierjen derisa ajo të përgjysmohet. Hiqeni nga zjarri dhe pasi të jetë ftohur hidheni në një kavanoz. Kjo pije duhet të ruajtur në frigorifer dhe duhet konsumuar nga një lug në mëngjes esëll dhe në darkë përpara se të hani. Receta që pastron tërësisht mushkrit nga sekrecionet. Inflamacioni dhe akumulimi sekrecioneve në mushkri, si pasojë të ftohorës ose gripit, mundet që të shkaktojë vështirësi në frymëmarje dhe probleme me gjumin. Bllokimi i cili shkaktohet në krahror shoqërohet edhe me një koll të fortë, në përmjet së cilës mushkrit përpiqen që të pastrohen. Gripi dhe eftohura nuk janë të vetmi që shkaktojnë blokimin e krahërorit nga sekrecionet apo si qnije të ndryshe, gëlbaza. Një gjë e tillë mundet që të ndosë si pasojë bronshitit, astmës, fibrozës, cistike dhe alergjive. Ju mund të vini në ndihmë mushkrive tuaja duke konsumuar lëngje të ngrohta të kockave, supave, çajra, bimor e të tjerë. Nga ana tjetër, ndër ushqimet më të rekomanduara nga ekspertët për këtë problem, veçohet mjalti i cili është shumë efikas për pastrimin e mushkrive. Dhe si pas informacioneve një i rritur, mundet që të konsumoj një lug gjelle me mjalt çdo 3 deri në 4 orë. Ushqimet të tjera të dobishme janë hudra, limoni, erzat, shega dhe gjengjefili. Pastrimi i mushkrive nga sekrecionet. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë gjysmë më luge qaj 2-3 gram me gjengjefil pluhur, gjysmë më luge qaj 2-3 gram me spec djegës pluhur, çerek filxhani qaj me uthull molle të pa filtruar dhe 3 lug gjele ose ndryshe 15 ml me mjalt, çerek filxhani qaj ose e thënë ndryshe 100 ml me lëng të freskët limoni. Përgatitja,
zjeni së bashku uthullën dhe lëngun e limonit. Sa po ajo të marë val, ajo qfar ju duhet të bëni është që ta hiqni nga zjarri, të shtoni mjaltin, gjenxhefilin dhe gjithashtu specin djegës. Përzjeni mirë së bashku derisa të përfitoni një lëng me një përmbajtje uniforme të cilën duhet ta hidhni në një shishe qelqi. Rekomandohet të konsumoni një luk gjelle 2 herë në ditë për 2 deri në 3 ditë me radhë. Ajo çfarë ju duhet të bëni është që të mbani kokën të ngritur lart me dy jastëk në momentin që flini për të ndihmuar njerëzit të cilët kanë probleme me sekrecionet e trasha. Gjithashtu ju duhet të shkoni tek mjeku në rastin se këto sekrecione zgjasin më shumë se 3 ditë përkeqësohen ose kanë ngjyrë jeshile apo të verdhë. Këto janë ushqime të cilat shërbejnë për një pastrim rrënjësor të mushkrive. Por kujdesja për mushkrit është një hap i cili mundëson mbrojtjen nga sëmundje të ndryshme. Në këtë artikull ju do të mësoni për ushqime të cilat pastrojnë dhe detoksikojnë këtë organ të rëndësishëm. Çaj jeshil. Ekspertët të rekomandojnë pirjen e një filxhani të ngrohtë me çaj jeshil për para gjumit dhe kjo gjithashtu do t'ju ndihmojë ju që të pastroni sistemin tuaj imunitar, organizmin dhe mushkrit nga toksinat, por edhe të ruaj shëndetin e sistemit tretës. Çaj jeshil nga ana tjetër kombinohet shumë mirë me gjenxhefilin, lëngun e limonit dhe mjaltin. Lëngu i limonit. Si pas të dhënave, lëngu i limonit është shumë i pasur me antioksidant dhe acid folik. Pini ujë me lëng limoni çdo mëngjes me stomak bosh. Lëngu i boronicës së kuqe ose ananasit. Këto fruta janë të pasura me antioksidant dhe lëngun e tyre ju mundet ta pini çdo ditë në mes të vakteve ose gjatë drekës. Nëse ju po përpiqeni të pastroni mushkrit atëherë, shmangni pijet e gazuara dhe ato alkoliket. Lëngu i karotës. Karota është e pasur me beta-karoten dhe vitamina A, C, K dhe B. Lëngu i saj rritë gjithashtu nivelin e alkalinës në gjakë. Studimet nga ana tjetër kanë konfirmuar se disa karota në ditë ulin rrezikun e diabetit dhe sëmundjeve të mushkrive. Gjenxhefil. Gjenxhefili është një nga aleatët kundër sëmundjeve të këqija. Ai lehtëson eliminimin e sekrecioneve bllokuese dhe gjithashtu konsumoni ushqime të pasura me antioksidant. Spinaqi, frutat e pyllit, brokoli, peshku, rrushi janë ushqime të pasura gjithashtu me antioksidantë të cilët forcojnë imunitetin tuaj dhe kapacitetin e mushkrive dhe frymëmarrjes. Rigoni dhe nenexhiku. Përbërësit organik të rigonit përmirësojnë frymëmarrjen dhe çlirojnë mushkrit nga bllokimet për sekrecioneve. Mundet t'i përdorni si çaj ose si çdo çaj tjetër bimor, ato ndihmojnë në pastrimin e rrugëve të frymëmarrjes nga bakteret. Nenexhiku qetëson muskujt e rrugëve të frymëmarrjes dhe të dyja bimët duhen bërë pjesë e regjimit tuaj ushqimor. Mbrojtja e mushkrive kërkon marrjen e ushqyesve të domosdoshëm dhe vitaminave, jo vetëm nga ushqimi, por edhe suplementët. Këshilla e fundit, por jo nga rëndësia, janë që të mos pini duhan, të qëndroni larg zonave të ndotura dhe të pini sa më shumë lëngje të ngrohta. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!